Gati jemi për raundin e dytë, Bashkimi është ai i cili do të gjuaj në portë prap Jetoni. Shohim Baki a do të arrijë ta fitojë këtë sfidë. Gati jemi, le të fillojë loja. Se veç portjerit kishin lojë. Veç portjerin konë. 5, Veç për të 4, 3, 2, 1. Loja starton. Fillo. Koha për Bashkimin, shohim se sa gola do të arriti shënoj. Ja goli i parë për Bashkimin. 1-1, barazon me një rezultatin, ja goli i dytë. Shohim për 10 sekonda, 2 gola, shtylla e ndash të goditje. Vazhdon Bashkimi, 3 gola tani. Është duke ja kërkuar ata të këndin e portës Jetonit. Tjetër shtyll, 30 sekonda mbesin deri në fund. Ja dhe një gol, 4 gola për Bashkimin. Oj publiku, Bashkimi, Bashkimi. 20 sekonda, 5 gola i ka shënuar deri tani Bashkimi, e ka fituar këtë round tashmë, mirë po. Do me Duhet dy të rekord. shënoj sa më shumë që mundet. Ja ku janë 10 sekondat e fundit. 9, 8, 6, 4, 6 gola për Bashkimin. 6-1 e fitoi këtë round Bashkimi për ekipin e UÇK-s, rezultati është i barabartë, loja e radhës është kjo.